Një botim i publikuar së fundmi nga qëndra kundër ekstremizmit të dhunshëm në Shqipëri i financuar edhe nga ambasada amerikane, ku është vë në dispozicion mësuesve në të gjithë vendin, guida me titull me shkolla për komunitete më të sigurta për mban shpjegime për ekstremizmin, ekspozimin e rezikun dajtisi dhe grupimet që përbën rezik për shoqërin shqiptare dhe më gjerë. Ajo që ka bje në sy në material është fakti se në listën e organizatave të cilësuara si ekstremiste apo terroriste, është edhe grupi i mujahedinve iranian, ndryshe mek, dhe në Shqipëri njëhen mirë pasi prej disa vite shtrehojnë me mbështetjën e qeveris tonë dhe ambasadës amerikane. Numëri këtyre të fundit logarite të jetë rreth 3.000. Materiali që pritet të transmitohet të nëzënsit për qëllime edukative dhe sigurie, i jep një hapsir të madhe ekstremizmit islamik dhe radikalizmit, ndërsa është një stronë si të padëshiruar edhe ekstremizmin e djath. Në përkufizimin për këtë të fundit liston disa ideologji, antikomunizmin, neofashizmin dhe neonazizmin, por ndalet vetëm në këtë krah ekstremizmi duke mos situar asnjë një loj përkufizimi për ekstremizmin e majtë. Gjithashtu, Guida përmban edhe të dhëna për përfshirjen e shqiptarve në grupime terroriste, si dhe përqëndrimin e zonave nga të cilat ata janë rekrutuar si Tirana, Elbasani, Librajdi, Pogradeci, Shkodra e të tjerë. Njohja dhe trajnimi i mësuesve me këtë material është bërë në periudhën 15 vjetor-15 janar, ndërsa tashmë do të jenë nxënësit që do të njihen me të.